Pues والله باص بو فيتمون فيني فيتمون شو بس ايش عم بتعمل معي شي في لون برينيان بو كيو مش نكابي مي مال بشما بو ناي برون راتين Se ka vjen, qysh lijet papa dhe nuna? Shka mujnë me bonu? Sot me mikë edhe tjetë i kam këtu, lo? S'moj bukë me hamër. Edhe me lëshu bjeshkën. Bjeshka po shite ta që po ko, plo me lirë. Pe blejnë ata pasunikë. Na po duhet pa porë me shumë e ikë, me shku në gozhu më atin, sa rekë. Se kur ka nërë që tu, për mi e dhejët jenë konë. Më kanë marru qatë shpirë më në tepër. Pesh ohej, sa së mungje, hje kohej, këta. Edhe vend më atë mirë, tha, se që tu, tha, shko botën kërkua pak që kohë s'ko, tha. Në vargun e malit të bukura të Sharrit, gjendet fshati Papaz, i cili posedon mjaft bukuri natyrore. E lartësia mbi dhjetore i dhuron këtij fshati ajër të pastër dhe pamje mjaft të bukur, si në pëllëm të dorës së qytetit të Suharekës. Në këtë fshat kaq të bukur, tash 73 vite jeton edhe Sylvi Regjaj, i cili për ne rrëfen për jetën dhe të kaluarën e tij. Keni ardhur tani me sa dinieri? Edhe ato më patan sa dinjeri, duhet edhe me full. I lindën jam papaz edhe i rritën papaz. Jeta ka pos, tash pëtër knaci ka pos ma shumë. Po mushlache ka pos ma shumë, më skomi adin ka pos. Po po edhe kanë punu gjinje të tukot e kret. Tarnë nuk ka pos fort. Tarnë atër. Tash sa ma shumë tarnë, Qash për mduke të ma... Marron, se ko, janë shkepë, na për puna kretë. Ta është edhe na iken, a përshë që na iken, këtë tritë na iken. Kanë vetë, vetë një... A petë kërë ko plokën nëmë, po... Për në kia hu një ka vetë kretë, se ne i prunë rëthinën. Dhe dhe ato për tonë. Me mi gjallore, bashke, të këtjertin, 30 jenë akonë me një familje. Me qka u morë familja ju? Po, u morë me tukë, me gjonë, me qëtu, me punët e rjo. Një o vetë, i zëti shpijës për pora, në maqenë të shpithujnë. Ajo të vetë, a i ka kreti ka drejtu, si cëllit ti që të punë, a i që të punë, me livru, me këqyrë, gjonë, me shku në malë, të anë atë në konë. Njo atëherë. E te ju në familje kush u vetë? U vetë baba njerë, ma shpove. Baba jam, aja të vetë. Te prej fëmijë, aje konë maj modhe, maj vodhe? Ja, une jam i treti. Për valoj, pej 12 vjetë e këm njës me gjumë shku. Atëherë. Për 15 vjetë ato, të një këna shku në shkollë që të jetë Budako, këna kërgjë. Shkodhën. Atje në bregë bilite, jo këmë këmë, po në bregë, bregë i bardhët i të ishin të kokodartë. Komë më shku. Po atër edhe në zonë që ka pas shumë. Dhe në cëllën klasje ka? Ha? Dhe në cëllën klasje ka? Unë të këtjertin, tjetën e kam të këshin. Qka marrë men për asaj kohë në shkodhën? Qështë e keni kalu me shumë? Vëllohi, mire këna kalu edhe me në zonë që edhe me... Edhe me mësusa po, mjërës atër nuk dëshëm na, qësh duhem na, për qësh duhem mësusat. E tashti qësh duhem thminja. Se atër thu pra kriske, me po vakia, mu ali thminja ja mës me mësua. Madje Bacasyl thot se në shoqërit e kaluara kanë qenë më të afërt me zvete, ku për të cilën thot se ka shumë malë. Ndër të tjerash, a i përmende dhe faktin që ani pse ju duhet i të bërin kilometra në këmë për të shkuar në shkollë, ishë shumë më mirë për nga aspekti shëndetësor. Po kur bërë nuk këna përlo në mjë veti, në është edhe s'këna guzu? Se kur të i ke dhe maqeni të ishin, përpora, kur të i ka që të mund me kry, u duke me kry.
Tashti i kanë rrugë si të ligot e punë të vete. Mi këshyë drejtimet të vete, unë i kam këtë shkepën janë tashti. Një vlau maj modhja në Kadek, i dyti unë Zvicër, edhe i vogli unë Zvicër. Veç ti e këto, a? Veç unë e tashti ja dhe i të lohin, i të lohin sosa konë. Edhe ajo është në shpi. Ti e shkepën. Vëllohi, molin ma fort, mërqin knatësi, ka posë bukur fort. U moshin udhat, që kur unë qke udhat i të ishin. Ta saluna, shka vjetujnë. Udhat të lujt, të lujt, fa lujnë. Shka luj është? Ka puqa, dhe gërgjik. Të lujt, fa lujnë që kanë lujt, edhe valohet të lujtë të rrëshin të marrë kemenja që për i me. Po kurë e nime kështu me pasja. Te 20 vetë të bëjshin të nejtë mazdarë ke katoni. Këtë në heri një shku në safir ma shpesh të njoni tjetëri, a? Kom, ka po vakia në mali shefë. Frezajat e ku janë konvinsht, kom më shku, se rrugë s'ka pasë. Po po, një natë, dy, tri, për në këgja, së në është në dollë, mo. Me nejtë. Tash? Tash të një orë më shku, një saatë më shumë, dë, që do kënë, si të qika, si të kush dush më shumë, janë vetë më gjenja. A o respektu fjallë e ma djetët më shumë atë herë se tash? Qështë jo, atëherë, jo pak, po shumë më shumë. Tash, apo respektuat? Tash, mo... Që shko më respektuat? Që kajtë hopën? Si cili pe këshyrat punën e vetë, mo? Edhe zbanën në kumë, mo? Ma shko, nuk banë mi thonë, kërkuj. Te të këshyrë dretimat, jo, bon, bova... Se be punu... Me e ta në shpi, ja. Edhe rejes, edhe kajtë e thamë, këshyrë një punë të juja. Më shlujtë se unë e... Ja, mes jam. Shkollën e konë krynë... Por në dilë të të rije, kënë krytë në duhurë, komë, këna shkupë dhe këna ardhë. Qëfar kujtime shkipi ati asaj kohë që kejtës komë në shkollë? Shneta konë ma mirë. Edhe ato se sëtë, edhe shneta se nuk vëhetës asë një hapë kërkush. Te dera shpijës, me ndronë, e ku të dush me shkullë, në s'kejtë dyrës të shkullë. Dërësa po të rëgonte për të kaluarën, Syla na flet edhe për mënyrën se si janë bërë martesat atëherë, për të cilat thot se kanë funksionuar më mirë se sa këto të sotshmet. Bac e dim që këtë në herë martesat janë bo me mësitni, me në mjetës. Me mësitni e me pare, me këtë janë bo. Qysh me pare? Me dha pare. Moshe pare të hangëshin. Mësita? Mësite miki. Jo dhe miki. Ha? A o dosh pa tjetër që ashtu me bua? Ndesh me martu djolin, që ashtu kanë shku atëherë. Punë të shpia, të punu, në dajnë të njëmë kanë lënë të shpia. Mi quqez e kështu pare nusës me martu? A, ato i ka pas baba. Baba ato... e ta baba i nusës? Ja, baba jem, o morë, me tu. E hes të ka shku meni aty, ose së të ka interesu ishë me ditë kush është ta, kohit të është ta, që është do këtë me parë? Jo, jo, ata kanë vetë, ashtë atër me të vetë kanë vetë pleshtë. A banë me zonë që aty a jo. Qështë e ke që u jetën me ta? Jo, të këtirë të isotë, kur një farinimi, pas nuk kam. Hiqë, hiqë. A ka dalë krahë në gjithë shka në punë shpijës? Krejtë në punë shpijës e një vadhe, në orë. Atër me drobë në këna kur, nërë ka shri grotë. Krejtë që këve në kur me drobë. Grotë, a? Grotë. A të dhimë në bërë që ka një ka shumë këtë njerë, grotë këtë njerë? Më dhimë po, po kalablaku bëshin. 10-15 bëshin grotë me një orë të kur. Për so u kërë ka i orë? Po u kërë ka... Për dojë shpetë u kërë ka. E ju burë atë që bëshin? Në mi lidhë, me shku me nëzirë thupra në malë, e me thupra lejtije. Mi dredhë, e mi lidhë dujtë, e mi po edhe shtrejke, thëshin, mi po tupa, se dhe a dhe në ajo ato,
shtreg mi po, mule me mi fshin tani me koval. Të ta punu konë me elon, me kur, a mi po që ato si u burrat që kemi? Po, me kur, ato të dhjet që ato që e kanë poza not kanë kur, na mi lijet burrat, mi lijet dujt. Ja bas për këtë një herë martesat që po bohen, tash po martohen vetë edhe në fund po dohen. Tash ti o bo ma kesh, për punë që t'une o bo ma kesh shumë. Pse? Po qysh? Po, e zonë, nuk o gjohë ti mi thonë më dha lukësh me një herë. Ka dole një tru, do të me pas kujdis. E, po tash ti janë bon para barë. Më sarru se edhe që i ka shpëdu vë dha heca. Ja, ja. Po vëqë atëherë me bova kia ka krisë dhe plumi. Më sa rrasë e jo, jo që shdu shtia, që shdu unë. Po, me tije që farronje, ku i kohë se bepet, ku që zban, jo jo zban ikë. Që i ko rëthinën e keqe, anim sa o miki mirë, po ko rëthinën e keqe, përshë ka pas haramgji. Do të më rujtë edhe petyshtë. Tasha po vese? Tash, veç, tash vetë, po njoftën vetë po prishën. Ska mos vetë i kohë të matë të kohë, veç te e kje që po vjenë. Po në kohë të ashtë, që po ndu këtë la, shko një vjeta, dy vjeta, shko, o dha mërë të kohë. Ka të ole një trua të. Edhe ato i të vëtë me posë kujtisë. Jo veç... A tha një asë me, a? Ja, ja, në kohë të ashtë, të ashtë ti e mërë të. Edhe shpetivi që nuk on, të këtjeti sot dhe la jo, e a ka dole një tru. Do të me pas kujtjes, do të në rrujtë, veç me po që zban heq, që s'ki rrugë kërka. E ikin e të rrive nga vendi, baca syrën një farë mënyre e arsuetan, pasi që thotë se nuk kanë zidhje tjetër, ari pse a i vetë të vuan këtë fakt. E, vallohi, për këta nuk kanë faj. Ne i prunë të thina që e ka posë për të hujtë më orë me punu këtu. Që tu kur ka nërë në rëdina të hujtë. Që të parë marshin zollë ta më këtu. Dhe kjo më gotë i dukatë. A ju pështroni rrugë të pështroni me ta. Po shojnë edhe së më kanë qore. Ku me shku? Shka me punu? Fabrika të hopën. Sëllë në co arejkë sa punturja kona balkoni. Aja, mneshtaria. Me modestin që e karakterizon të bacën syl, krejt në fund, rëgaj se si në mënyrë vullnetare gjatë luftës, mori pushko në dorë për të ngrotur banorët e ati fshate. I shodhë, falem njështë. Se unë i pari që të në papazë, ku morë pushko një zecje. Edhe s'ka posë këvira një zecje, e ku morë 30. Mbrojtë civile. Ushtrien që këtë gjëmanëri që i ka prunë, ka nërë pej malisheve, ka nërë ormët. Edhe ku shkova atje të shakam, na i farë drejte. E di edhe ku shakon atje. Tha, pi kalëzoj që shtu. Një smjetin e shashitin e një. Se di. Edhe i të lohë, edhe në kënë 2-3, kërë kënë morë. Ata tjetë jam kry familjarë, ta jemë, ta nuk jemë. Ta shbash që jam kry familjarë, unë e marë. Kërë kënë shku e kënë veta, ta shti duhet me pasat shkrullin e të tash, kush ka pas. Për mbrojt e civili. Ku ka vo lazëm, kënë dojnë, jo i veshën. Me qatë pushkë, sa të smarë kërë shumë. Ja, ne, jo, s'këm në të unë me... Po, për mi mbrojt që ta familjen. S'ka pliku hitë për veteran, pas, ha? Hiskëm, këm shku e këm vetë, akon atjen këmune që akon, a i për më qëtë, ne një është në dhato, se më kanë mojtë 12 ditë milicia, Shqipka dhe për këti e Shqipushtë. Veç me që i të gjenë, ku shko arme. Dhe është jetën e japë, a në vetë me vetëja, a nuk e qesë, asë një nuk e qesë, në... Asë këmë qitë se, sëllë me thonë une, ko filoni, Shqipka dhe bekti eshin një paqini zonin. A kanë maltretu vatë? Po, i gjithë atë një dhe ato që
Po mje keq me thamë që bashkëpunën. Për me më pështu. Mësë me mjë të kretë. Po poshin, kush më ta, kush më pa ta, se më lëshin herë në shkollë, herë me njësu, akon rash gjak, e mosh në qiptarëve. Kërë më shtingëshin. Ke marrë pjesë edhe në luftë, a? Ku marrë pjesë, mbrojtë e civilin luftë. A e ka një vesh me uniforma, jo? Ha? Me uniforma, e ka një vesh? Ja. Ishë pa uniformë. Bili një të la qarëj, a konë këtu. Kërë qitë ke armët, këmë dollë trupja më është në tash në taj. Dy herë a konë të mbra. Pse ka kujtu më se janë, se unë jam është në trupë. Kur, tha mama, së më hajtë të kështu? O, dhe s'ta di, tha që je, tha, se unë kujtoj që janë të ordhë. Ku me njëherë në mendje i rrë vëllai i tij, dëshmori i cili kishte rënë për lirinë që ne sot gëzojmë. Gjemajli që shu vra? Gjemajli o vra, ti përgatit se arshin për krykë Petrovës, për shnime së arshin. Kjo ti përgatit se akon kjo komandat. Jo shtërgjës. Edhe kanë gjujt pej, pisha të shtimes kanë gjujt. Edhe ka pas me deka, edhe ka rok, atë e ka rok. Ka edhe për mendurë në ka atje të kërën. Qështë e mërë e lojmin vesh, bak? Ha? Qështë kushtë kaldoj që të karon lodësh mërë? Qështë e mërë e vesh lojmin? Për në hojtëm në që të i në konë, që të i në konë, me njëherë e qënë të njëherë në rejkë atjen, e qënë atje me tonë këna shku të një. Të një qënë për shantë se qënë, po aty të një diqë. Se u plagu veti treti e katëri u plagu aty. A ke mujt me full me tonë ato momente sa u koni plagës? A ke mujt me full? A i ka mujt me full edhe. Qa ka thonë ajo atëherë? A i nuk thavish që të këtë këtë këshkru qështu. E njës me pas, mas pari me pas, dashninëm i vjeti, u lëndëm i vjeti. Jo, me pas të këshienëm i vjeti për shkato, mu bashku. Une vetë jam katon që tu, vetë dikant, vetë kur rëndimin s'kon pas me katon. Kretin duin. E duhet me pas dashni, duhet me pas mua vetë, se pasunia shkon e vjen, a e mira? Me konë më dashkune. Me konë, ledhen në mi vjeti. Valohet, të shira kom pas, vetëm me pas punë këtu, e mës më shkep, mës me hu për i nia, po më gjithë punë këtu. Se ka punë jo për këta, po ka punë edhe të hujtë më orë me punu në Kosovë. Kejtë metën, më thalë, shka ka fusha, nuk i vjellin. Ska pas nevoja me dollë, ma orë tjertë me punu në vendurin. Tjertë me orë dhe me punu në vendurin. Jo të tëndë me shkuve me punu, por kanë thonë të livdushin lini një huj, po më shkosh. A kanë thonë. Se edhe 100 vjetë një poftë, edhe 1000 vjetë një poftë, pej ordën jo në qira shtete, po ordën e ko, tu i lutëna, po adhe është që shdush, këtu nuk banë mi po. Për pa po, zotin e rritë flakën, nuk banë mi po këtu. Qysh lijet muë, që të vjeti ku po? Thminë tanti me marrej në sy, me mu prishesh për gjithë mu. O do kuë, mësuë. Jo, unë e shpesher ju thamë, sa e dhe një e ju, mira thminës ja. Thminë zotin me marrej, edhe i huj me konë. Me gjithë të rej, po pa i vetë, unë me tonë, prishna. Thmija nuk rjetë me se ardushti glupë. Ja, mama. Por në më ishë me prunë, me menë, me dije.